25 prilli nuk kishte lidhje me demokracinë. Njësoj si në 31 marsin e largët vitit 1991, këto ishin zgjedhje pas zgjedhje. Dhe kjo për shkak të shtetit të bërë njësh me partinë dhe partisë të bërë njësh me shtetin. Kjo për shkak të krimit organizuar të futur në çdo qelizë të shtetit dhe të aktivizuar dhe reaktivizuar për herë të dytë në Durrës, në Durrësin e 339-ës që akoma mban peng negociatat dhe rrugën e Shqipërisë dhe të Bashkimit Evropian. Kjo për shkak të mizorisë, të poshtërsisë, të harbutërisë të një kundështari që nuk ka respekt për pluralizmin dhe e konsideron kundështarin politik një armik, sepse 25 prilli njësoj si 91-shin pa përballë dy palë. Nga njëra anë, jo Partia Socialiste, sepse nuk janë socialistët e Durrësit, ata që vendosën Ilirin Dragjin, e Jurgen Qyrben, e Rahman Rajen, e Lefter Kokën, me shok në listën e kandidatëve, si që dinë fare mirë, socialistët e Durrësit dhe ne, kundështarët të tyre. Ne nuk kishim përballë një parti, qoftë kjo dhe në pushtet, por një shtet të vënë shërbim të një bande politiko-oligarkiko-kriminale. Dhe nga ana tjetër kishin Partinë Demokratike njësoj si 91-shin, pa asnjë instrument pushteti, me përjashtim të pushtetit më të madh, që na falë Zoti, që është pushteti i zemrave të kulluara të demokratëve, është pushteti moral, është pushteti qëllimeve tona të drejta, është pushteti vizionit ton, i programit ton, për Shqiprin, për Shqiptarët, për Durrësin dhe për Durrësakët. Me këto instrumenta zbritën palët në këtë betejë nga një ran, një regjim i kompromentuar në palcë me krimin, me kriminelkra, me njerëz dhe dosjeve. Nga ana tjetër, ekipi ynë me njerëz të sprovuar, me qendrestar, me intelektual, me përfaqësues të betejave tona ligjore dhe parlamentare, me njerëz të sprovuar të qendresës ndër vite, ai me thesin e hapur si asë njëherë tjetër, asë 2001-shin dhe asë 2005-ën, të bugjetit të masakruar të parave shqiptarve, i cili javën e fundit u derdh lum mbi fatkeqet e tërmetit, të cilve pas një transparencë dhe jo në bazë të vlerësimeve drejta ju ofruan në shkëmbim të votës 89 herë më shumë para në 5 ditë të fundit të fushatës se sa 15 muaj që i lanë në pikë të hallit. Legalizime për vota, ndërtime pa leje për vota, hashash për vota, punësime e shpunësime për vota,